Liturgjia e fjalës. Të dashur dhe gjues të Radio Marijës e Kosovës, që of lefduar Jezu Krishti. Në vazhdim juftojmë të dëgjoni liturgjin e fjales, të me thënë letzimet dhe komentin e donë fatmir kolicit për të djelen e katërt të kreshmeve të ciklit A liturgjikë hiri i Zotit qoft me ju. Ledzimi i parë i së djeles së katërt të kohës së kreshmëve të ciklit A liturgjik është marrë nga libri i parë i Samuelit kapitulli 16, rreshtat 1, 4, 6 deri 7, si dhe rreshtat 10 deri 13. Daviti ka qenë shuguruar mbret dy herë, së pari nga njerëzit e jugut, pastaj nga njerëzit e veriut. Edhe pse kanë qenë njerëzit që e kanë bërë këtë zgjedhje politike, ka qenë hyji që e ka udhëhequr ecjen e historisë njerëzore. Autori në këtë pjesë imagjinon një shugurim të tretë, Tavidi është shuguruar mbret, kur akoma ishte një femi i vogël, i fundit për vlezërve të ti, dërsa hyje sheh zemrën, njeriu sheh pamje në jashtme. Ledzem prej libri të partë të Samuelit Në ato dit, Zoti tha Samuelit Dheri kur do të avajtosh Saulin, pasi une flaka tej që të mos mbretëroj mbi Izrael. Mbushë e bririn të në me vaj, e eja të të qaj të kjeseo Betlehemas, sepse gjeta për vete mbretin në dërbit e ti. Samueli bëri si kurse i kishte urdëruar Zoti, dhe erdi në Betlehem. Kur hynë, Samueli e pa Eliabin e tha, s'ka dyshem se para Zotit është i shuguruari i ti. Por Zoti i tha Samuelit, Mos i shikof fytyren e ti dhe lartësin e shtatit e ti, sepse e kam përja shtuar. Unë nuk gjykoj si pamjes së njerëzve. Njeri u sheq ka duket përja shta, kurse Zoti vërin zemrën. Kështu jeseu i soli shta djem të vet para Samuelit dhe Samueli i tha jeseut. Prej këtyre, Zoti nuk ka zjedur as njerën. Samueli i tha për sërri e seot, a janë vetëm këta bitë e tu, a ju përgjegjë, kam edhe një, më të voglin, është duke kulotur delet. Samueli i tha e seot, qo e sile këto, nuk do të ashtrojmë bukën dheri sa mos të vi a i këto, dërgoj pra dhe e soli. Ishte kuqlash, i bukure i hishëm nga pamja. Zoti i tha, qohu e lyeje, sepse kjo është. Ata Samueli e mori i bririn dhe e shuguroj mi dizvelezerve të ti. Shpirti i Zotit e pushtaj Davidin pre aso dite më tutje. Samueli ungret e shkoj në ramë. Fjala e Zotit Zoti është bari ju im, im, asë që nuk më mungon. Zoti është bari im, asë nuk më mungon. Në përfushat të qelpra, aj i me je pushim, me prin në ujrat të qeta, shpirtin ma përtrin. Aj i me prin shticheve të drejta, në sajë të dashrui së emri të vetë. Zoti është bari ju im, asë që nuk më mungon. Po edhe në kalofsha, në përluginën e hijes të vdekjesë së nga keqa sepse ti jeme mua. Tu pra jote dhe këraba për mua janë kushlim. Zoti është bari u jim, asë që nuk me mungon. Ti ma shtron të rjezën për para, ndërsy të armiqëve të mi, me vaj i rëmir, kryet ma lyen, gotën ma mbush plot e përplot. Zoti është bari u jim, asë që nuk me mungon. Hiri dhe mirësia përmë, do të ma përcilin në të gjitha ditët e jetësime. Do të banoj në shtëpinë e Zotit dheri sa të jem qalë. Zotit është pari u im, asë nuk më mungon. Ledzimi i dytë i së djeles e katërt të kohës e kreshmëve të ciklit A liturgjik është marë nga letra e shënpalit aposullë dhe e fesianve kapitulli 5-7-8 14. Shënpali nga prezenton doktrinën e pagzimit. Drita e krishtit ka shkatëruar ersira tona. Njerëzit janë ndryquar dhe tashmë e njohin rrugën që duhet të përshkojnë. Rruga e dritës është një rrugë mirësie, drejtësie dhe vërtetësie në brendësi të në nëskish, bitës e cilës jemi ne. Lecim për letrës së shën palit apostull drejtuar e fesianëve. Vë dikur ishë të rësir, për tani jeni dritë në zotrin, jetoni për si bitë të dritës. Fryti i dritës është mirësia, drejtsia e vërteta. Vendosoni të bëni qka i pëlqen hyjit. Mos keni pjesë në veprat e pa fryqme të rësirës, por për kundrazi më mirës puloni sepse veprat që këta njerës i bëjmë shehur është e turp edhe të flitën, e që të që zbulohet del në dritën e vërtit të vetën, sepse që të që është e zbuluar është dritë. Pra ndaj thotë, zxohu, ti që fle, ngritu nga të vdekuit dhe të të shëndris krishti. Fjalla e Zotit Lavdi ty o Zot mbret i lavdi sa shuar, Unë jam drita botës, thot Zoti, ku shvjen pas meje nuk do të ecë në rësirë, për do të ketë dritën e jetës. Lavdi, ty o ok kështë mbret i lavdi sa më shuar. Unë i së djeles e katërt të kohës së kreshmeve të ciklit A liturgjik, është marë nga Gjoni Unë gjiltar kapitulli nëndë. Jezusi i jep dritën e syve një të verbrit të lindur. Besimi i të verbrit nuk është akoma shumë i sigurt, nuk e di ku shë ka shëruar dhe nuk është indihmuar nga mjedisi fetar në të cilin jeton për të njohur dhe falenderuar atë hy që i dha gjithë shka. Besimi i ti bëhet i fort pas për me autoritetet fetare nga të cilat vjen i përjashtuar. Jezusi i zbulohet ati dhe i jep plotësi besimit e ti. Po ne, a kemi guzim të njohim Jezu Krishtin si Zot mes kundërshtimeve dhe keq kuptimeve që jetojmë. Lezimi i unë gjilit shajtë si pas gjonit. Në atë kohë, Jezusi duke kaluar rrugës pa një një rritë të verbër që kishtë lindur i verbër. Në zënësit e ti e pëtën, Rabi, kush më katënoj, kë apo prindrit e ti që lindi i verbër? Nuk më katoj as ky as prindrit e ti, përgjigjë Jezusi, por ndodhi kështu që në të të dëftohet veprat e hyjit. Derisa të jetë ditë, na duhet të krymë veprat e ati që me drgojë, po vjenë nata ku askos mund të punojë. Derisa të jem në botë, jam drita e botës. Si tha kështu, pështiu në dhe, bëri balt me pështymë, Ja leu sytë me baltë dhe i tha. Shko e lahu në banjën Siluam, që do të thot i dërguari. A i shkoj u la dhe kur përkëthej hej shikhte. Fëqinit e ti dhe ata që me pare kishin parë duke lypër, thoshtin, pa nuk është kë që rinë të lypte? A i është, thoshtin, disa. Jo, por është një që i përngjana ti, thoshtin, do tjerë. A i vetë thoshtë, unë jam. A tëri thanë, po si atëherë të erdi drita syve. A ju përgjigji, njeri ju që quhet Jezus, përzje u balt, mi leo syt dhe me tha, shko në siloam dhe lahu, shko va pra u lava dhe pash. Ku është a i, thënë, nuk di, përgjigji. A të herë e quan atë që përpara ishte i verber të farizejt. Ajo ditë kishte qenë shtunë kur Jezus i përzeu baltën dhe ja dha dritë në syve. Edhe farizet filluar në prap të pysin si e fitoj të pamit e syve. Kryu përgjigji, me vuri balt në sy, unu lave dhe jetani shoh. Atër disa për i farize i shtanë, njeri nuk është prej hyet sepse nuk e mban të shtunën. Por disa tjerë thoshin, një mkatarë si mund të bëj këso shenjësh, dhe o bë për qarje ndërta. Pasta e pythën prap të verbrin, e ti qka thua për atë njeri që të dhatë të pamit e syve është profet për gjigji. Judejt nuk besuar se kishte vërtet i verbër dhe se ju shëruar sytë, derisa si thirën prindrit e ati që u shërua dhe i pytën, a është këtë djali juaj për cilin pëhoni se lindi i verbër? E si shektani? Atëherë prindrit e ti përgjigjen, e dim se ky është djali ynë dhe se lindi i verbër? si shektani nuk dim, as nuk dim se kush jashëroj sytë, pëtë në atë është njëri i rritur, a do t'ju tregoj për vete. Prindrit e tij folën kështu sepse i druanin judejt. E një mend, judejnë kishin marë vendim të përjashtohet nga sinagoga ai, që e Jezusin e dëshmon të përmesi. Për këtë arsye, përgjegjën për indrit e ti i rritur është dhe pëtën e atë. Atëherë e thyrën për së dyti atë që kishtë të qeni verber dhe i thanë, jepi lavdi di hyjt, ne e dim se ai është shë njërim katar. A e shë më katar, se di, Një gjë e di kam që i një verber e tani shoh. Atëherë ata i thanë, Qka të bëri? Si ti shëroj sytë? Tashti ju thash, u përgjigji, e nuk me dëgjuat. Qka? Qka doni pra të dëgjoni prapë? A mos doni të vëheni edhe ju në zënsit e ti? Atëherë ata filluan të fyhen e i thoshin, Ti e në zënsit i ti, ne jemi në zënsit e mojësiotë. Ne e se hy ka folur me mojësion e për këtë nuk dim asë prej ka është. Shikjo gjë është të qëdiqme u përgjish një riu, ju zdinje asë prej ka është, e mua më dha dritën e syve. E ne e dim fort mirë se hy nuk i dëgjën më kataret, por dëgjën atë që e ndëron hyin dhe e kryen vullnetin e ti. Që prej amshimit së është dëgjuar se ndokush ja ka dhen të pamit e syve të verbet që lindi i verber. Po të mos ishte kënjeri prej hyit, zdo të mund të bënd të asgjë. Që se linde si e tjetër veç mkati kati për gjigjen, e ti për amësën dhe e qitërn për jashta. Jezusi e mori vesh se e kishin qitur jashtë, kur e gjeti i tha, a besën ti në birin e një rjutë. A i për po kush është a i zotri që të besoj në të? E pe, tha Jezusi, është a i që po flet me ty. A i tha, besoj o zotë dhe rapër mbësë para ti. Jezusi i tha, e në këtë botë të bëjë gjëgjë, që të shohin ata që jenë të verber e të verbohen ata që shohin. Disa pri farizej që ishin me të, i dëgjuan këto fjalë dhe thanë, valë, a thua se edhe ne jemi të verber? Jezusi u përgjigji, po të ishit të verber, zdo të kishit mkatë, por se ju thoni, shohim, prandaj ndaj mkatë juaj mbetët fjala e Zotit. Të dashur vëllezër e motra, të dashur miq, kudo që na ndiqni nëpërmjet Radio Maria e Kosovës, qof lëvdua Jezu Krishti. Jam me ju sot un Don Fatmir Kuliçi për të bashkëndar homelin e të djeles e katër të krejshmeve, e cila, si pas traditis liturgjike, quhet e djela letare, e djela gëzimit që merë emrin e saj nga fjalet filestare të meshe sësot me gëzohu o Jeruzalem. Fjala latine letare pikrisht do të thotë gëzohu. Pra sot kisha gëzohet duke përftyruar gëzimin e misterit të pashkve, që po e pretë. Koha e krejshmes në të cilin po jetojmë nuk është një ecje e trishtushme dhe kote, pa një qëllim apo pa një përmbajtje. Aja është një ecje me një qëllim shumë të qartë dhe brenda vete se bartë një gëzim që ka fillu të lindë e porritet duke ecërë si vetë krejshmet të tona vërtet janë të fështira. Një sprove madhe që jemi duke përjetuar si kishë për gjithshme e si njerëzim për shkakti pandemise koronavirusit që ka përshirë të ojse të Privimi për të mos i takuar miqt, mos mundësia për të ashtrirë dore njëri tjetrit, e posa qëresht, pa mundësia e besimtarit të mërë pjesë fizikisht në meshin e shajt, pa mundësia për të marë krishtin e eukaristik, është vërtet një vujetje madhe e ati që për shujt për ushim të përdit ka Zotin. E di se shumë për jush që po nga dëgjoni, të shmë e kini ndjerë këtë mungesë dhe këtë vuajtje. Por sot të dashur dëgjues, të dashur vlëzre motra, ledzimet e shkrimit shejt i karakterizon një aspekt i gëzimit të pashkve, që bëhet edhe për nje një, një grishje për të mos e lanë vetën të zhytëm në piklim, në trishtim, apo edhe në dëshprim. Sepse krishti është ndërnej, dhe do të na përcjellë edhe në këto kohë sprove që po jetojmë. Ashtu si të dielën e kaluar e kishim figurën mbizotruese ujin që lidh të së bashku leximet e shkrimeve, këtë javë ne kemi figurën e dritës dhe të shikimit që bën të njëjtën gjë, një, duke na dhënë një gëzim në zemrën tonë. Por natyrisht leximet dhe zgjedhja e tyre janë më shumë dhe më të pasura se sa thjesht një figurë ose një simbol tema thelbësore e leximeve të sotme është se Zoti bën gjithçka të re brenda nesh, nëpërmjet Jezusit. Ne jemi fëmijë të dritës, të pagzuar në lavdin që është Krishti. Ne e kemi nisur në fakt jetën e Krishtin, që është drita e botës. Leximi i parë nga libri i parë i Samuelit na e profetin që është në kërkim për mbretin e ri në vend të Saulit, sepse ky nuk ishte besnik ndaj Zotit. Kur e gjen Davidin, birin e Jeseut, Zoti thot profetit ta lyej me vaj sepse vet Zoti e ka zgjedhur atë të, të sundojë mbi popullin e tij. Leximi i Ungjillit nga Shëngjoni na paraqet Jezusin si drita e botës. Ne kemi sot historinë mrekullueshme të shërimit të njeriu të lindur të verbër. Pasi shërohet njeriu i verbër, ai është në gjendje ta shohë Jezusin si Zotin e tij. Në leximin e dytë nga letra e drejtuar Efezianëve shën Pali, u kujton efezianëve se besimi dhe pagëzimi që e kanë marrë i shpëtoi ata nga errësira e mëkatit dhe i futi në dritën e Krishtit. Ata nuk janë më të veshur nga errësira e padituris. Kështu Pali i nxit të jetojnë jetën që pasqyron dritën e Krishtit që e kanë marrë. Zakonisht këto tekste janë marrë dhe si forma janë përdorur, por edhe si një nxitje përgatitjeje për të pakëzuarit që do të pakëzoheshin në vigjilin e pashkve, përkatsisht katekumenve. Po të shkojmë dhe të shohim të meditojmë se bashku një nga një këto bledzimet të mrekulushme të kësaj të djele të katër të kreshmeve. Në ledzimin e parë, e kemi ndëgjuar se si profeti Samuel është i dërguar nga Zoti në Betlehem në shtëpin e Jeseot për të luer me vaj një mbret të Izraelit në vend të Saulit. Ledzimi thekson zgjedhjen befasuese të Zotit, një djalë bari, më i rimit të zbive të Jeseut. Davidi do të bëhet mbreti më i famshëm i Izraelit. Kjo për zgjedhjen e Zotit për Davidin, jo një ndër vëllezrit të tjerë të Davidit, është një tregim që e shfaq shikimin sipërfaqësor apo verbërinë njerëzore. E shfaq pamundsinë tonë për të parë të vërtetën shpirtërore, ndërsa Zoti e sheh atë brenda për brenda njeriut. Njohuria hyjnore e kërkon shpirtin, apo urtia e tij e kërkon shpirtin, duke njohur çdo mendim të mendjes dhe duke e njohur atë person si fëmijë të dritës. Profeti Samuel kujton se shikimi i Zotit depërton më thellë se sa paraqitjet jashtme, apo duke që mund të na mashtroj. Davidi këtu, sipas pikë vështrimit njerëzor, paraqitet apo portretizohet si më pak gjasa prej vlezreve të ti të zgjidhet për një madhështi, për një vepër të madhe, përëndaj edhe ndodhë në fakt që e jati ti të mos e paracetat të si një kandidat të mundshëm që Samueli do të zhëdhëthe dhe do të luen të për mbret. Për zoti shë në zemër dhe e udhëzën profetin të vajos Davidin duke bërë shë shpirti i zoti të zbres mbita. Përëndaj i thotë qohu, lyej e ky është. Ja këtu manifestohet një gëzim i madh që e përmbush krejtësisht njeriu. Gjesti i lyrjes me vaj në nënkupton se Zoti e ka zgjedhë Davidin. E shugoran për misionin që është besuar, që të kujdesert për poplin e Zotit si mbret. Verberimi i atyre që ishën rrëth Davidit, që nuk ishën në gjendje të shohin potencialin e ti për të qeni instrumenti fuqisë e Zotit, është një simbol me shumë nivele, se si më kati mund në averbojnë dhe i vulletit e Zotit për nej dhe për botën. Në unë gjillin e sotë nga shëndjoni, e dëgjojmë historinë e mrekulushme të shërimit të një njeriu i lindur i verber. Kë pjesë në fletë për kalimin nga ersira në dritë, si rezultat i ndryhyrje se Jezusit. Shëndjoni para një të të trishtuar të një mrekulie shëruse, për arsye se nuk u gëzuan gjithë për këtë vepër mrekullie. Madje, madje, disa edhe refuzuan me kokë forsi. Historia unë gjillore të regon gjatë gjithë kohës që një rio jo ishte e verbër që nga lindja dhe këtë inzistan për të thënë shëngjoni. Kë njeri një ri mërë një dhurate pa pritur në takimi Jezusin. Duke u përkullur në adhurim pra Jezusit aj e nje, e pranon atë jo vetëm si burimin e shikimit të ti, por edhe mërë nësishmja, si originën e një mënyre krejt të rejt të qenjës. Këtu e hetojnë se krishti nuk po e shërante apo po i rejep të shikimin, por unë gjili thotë shumë qartë dhe inzistën për të theksuar këtë se i dha një shikim apo të pamet e ri. Pra, ja jep shikimin ati që kur me parë nuk ishte shikuar. Mrekulia gjithashtu në mësën diçka më shumë për Jezusin Jezusi vet e inicioi këtë mrekulli, sepse Ungjilli na thot se pa një njeri të verbër që nga lindja. E të shohësh për Jezusin do të thot të shohësh mundësin për besim. Njeriu i verbër nuk kërko shërimin. Jezusi e bërë i vullnetarisht atë. Aj u prek shpejt nga gjendja e njeriut dhe prandaj ja afroj këtë mrekulli të bukërsh. Qëllimi i shëngjonit pse në sjellë këtë histori të mrekulushme të shërimit të njeriu të i lindur i verber, është në shpalë Jezusin si dritën tonë, dritën e botës, dritën e njerëzimit. Vajzdimi i kësaj mrekulie në tregon një fakt të trisht, pasi shohim se si grupet të ndryshme, kur nuk janë të aftë dhe nuk duan të shohin mrekulitë, Shpikin pytjet të ndryshme për të quar vëmendit diku tjetër e jote mrekulia, apo të dora Zotit në vepër. Për këtë arsye këtu shohim një rregatje teorike rreth mkatit, shkaktimit të smundjes si pasojë e mëkatit, tregimit të, të së keqes fizike në bazë të lidhjeve familjare, ditës së shtunë e shumë çka tjetër. Kret kjo rregatje solli para gjykimit të hatashme, solli stigmën për dhe refuzimin. Skena e fundit në kret këtë ngjarje është shumë e rëndësishme. Jezusi e kërkon një rion e shëruar sepse kishtë e dëgjuar se si e kishin trajtuar farizajt dhe si e kishin zjerë jashtë. Për shkak se ajë mbeti besnik nga Jezusi dhe dhe shëron të të mëson të nga Jezusi edhe më tepër, atëherë vetë Jezusi jash faq identitetin e ti dhe pastaj ky e adhuron, që unë gjili thot bje për mbys. Nga ana fizike, ky i verber, aja arrin tani të besoj në Jezusin si krishtë, duke thënë Zot, unë të besoj. Ky njeri e arrin shikimin e vërtet, që është feja, që është besimin e Zotin e jetës. Pra këtu ndodhi një mrekulie dytë në fakt. Në shërimin e ti fizik, mrekulia e parë, nuk i qenë hapër sy të fejsë, kurse në mrekulin e dytë, a i fitoj një shërim shpirtror, atë të aftësis dhe të pamunit të besimit. Ta mund të thoshtë e kënjeri në kuptimin e plotë të fjales, vërtet unë linda i verber, por tani shoh. Figura e dritës dhe ersires e përshkojnë tej për tej këtë histori, dhe në ndihmoj neve të nëzjerim një mësim të vleshëm për jetën, se si duhet të veprojmë, ashtu si njeriu i verber të kalojmë nga ersira shpirtënore, në një intuit shpirtënore, në dritën e, e, e shpirti tonë, e cila mund të ndodhë vetëm e vetëm në përmjetë Jezusit. Nga kjo mësojmë se ne e shohim përparimin gradual të shkallë shkallëshëm, të besimit të njeriu të verber që si një levizje apo si një ka përcim nga ersia totale në dritën e plotë. Pra është një ecje, një shëndrem që bëhet gjatë të të jetës, nga mos besimi në besim. Në fillim, a ishte i verber, ishte në ersirë, Tani është në dritë jo vetëm se e ka fituar shikimin fizikë, por ai e fiton një njohuri, një shikim të thellë, një shikim ekzistencial që ja hap një botë të re e që e gjënë të Jezusi, drita e botës. Pra, fëqinjëve të ti, a i pohoj se ishte shëruar nga një nëri që qua Jezus. Në fillim, ishte gjithë shka që dinte, dhe më thënë ja dinte vetëm emrin. Kur e pëtën farizejt se qfar me ndonte, për këtë njeri që e ka emrin Jezus, aj vërtet tha, mendoj se është një profet. Dhe se fundi, e pyti kë e takoj për së dyti Jezusin, aj në fakt bje për mbës, e adhuron duke e pranuar për Zot dhe shpëtimtar. Figura e një njeri të verber që nga lindja është një imajë tipik i gjendës njërzore, i njohër si mkati i rjetëshëm. Pa faj ose përgjësi personale, një është më të vërtet në hersiren e një botë më katare. Shëngjoni të regon historin e shërimit e një nga Jezusin e një mënyrë që zbulan se kush është më të vërtet i verber, ata që me kërkëfërsi refuzojnë të pranojnë Jezusin si dritën e botës. Mkati shëqënor nuk është i njejt me mkatin original, por rrjedh për i dhe është rezultat i zgjedhjeve njerëzore, i akumulimit të këtyre zgjedhjeve, për t'u larguar nga drita. Jo vetëm se cili individ, por dhe bota, si rezultati mkatit original, apo mkatit rrjedhshëm, rjedhshëm, mkatëve personalet që ne bëjmë dhe strukturave të mkatit qoqror, ka nevoj për krishtin mjekun ton shpëtimtar. Edhe në ledzimin e dy që përpuhët bukur me dy ledzimet e para, apo edhe si një përplëtsim shën pali, na e sjellë kontrastet e kohës së errësirës para pagëzimit dhe kohës së dritës që vjen nga pagëzimi apo pas pagëzimit. Ai u thotë efizianëve dhe neve gjithashtu, se dikur ishit në errësirë, por me anë të pagëzimit jeni apo jemi sjell në dritën e Zotit. Dhe citati i fundit apo pjesa e fundit e leximit nga letra e efizianëve kur thotë zgjohu ti që fle, ngritu nga të vdekurit dhe do të shëndris Krishti është lutja e hershme e krishter që është përdorur në ceremoninë e pagëzimit. Nga kjo tregon se si krishterë lëviz nga një gjendje negative në një gjendje pozitive. Nga xhumi, nga kllapia në zgjim, nga një pamje e qartë, nga vdekja në jetë dhe nga rësire në dritë, dhe se krishti është shkaku i këti shëndrimi dhe këti ndryshimi. Dhe si përfundim për këto ledzimet të bukra të shkrimit shetë, që kisha i paracet për këtë djele, mund të themi këtë. Drita dhe ersira, shikimi dhe verberia janë imajët dhe kundërta në ledzimit e shkrimive të kësaj të djele. Mesajë i kryesor është që krishti shëron verberin tonë shpirtnore në pakzimin tonë dhe në bënd dëshmitar të sëvërtetis. Vargu para unë gjilit prezenton pikën kryesore të kremtimi ton. Unë jam drita e botës dhe kushtë do vjenë pas meje do të ketë dritën e jetës. E gjithë liturgjia sot pra e feston misterin e Krishtit, dritën e botës, drita që e shpërndan apo davarit errësirën e mendjeve dhe të zemrave tona. Drita që na turhiq për të dalë nga hija e mëkateve tona. Në Jezusin jemi lartësuar në një jetë të re, ndërse njeriu i lindur i verbër mori një kapacitet të ri, një mënyrë të re për të provuar botën, kështu edhe ne gjithashtu e marrim një aftësi, të re për një mënyrë të re të jetesës dhe një të një jetese më të thellë për të njohur botën rrëthnesh në dritin që na e dhuran Jezusi. Të dashur dhe gjuës, të nëzithur nga ledzimet e kësajt e djele, në rrugën ton të krejshmeve, le të shohim se qfarë është ajo ersira që sëndon të kne. Cilat janë vendimet apo vendet ku jemi të vërbuar dhe të përpichemi që të hedhim dritin bito, të përpichemi që të hedhim dritin bito, mendimin e Jezusit Zot. Amen. Qof levdue Jezu Krishti. Oh. Të dashur dë gjues të Radio Marisë e Kosovës, patët mundësin të dëgjoni liturgjin e fjales, do me thënë ledzimet dhe komentin e Don Fatmir Kolicit për të djelen e katërt të kreshmëve të ciklit A liturgjik. Me ju ishin... Aurora, Jaku, Marte, Raja, si dhe Belinda dhe Shajquni. Ju falenderojmë për vëmendjen e ju dushirojmë pachen e bekimin e Zotit. Qof levduar Jezu Krishti.